Klan Kosova, mirë mroma, ketë diaspora, mirë mroma. Vesh pak, vesh pak, se s'po të s'dia po të gjëmi. Apo të me m'hin gëj. Ej, a e dini që shumë shpejt kemi me fillu me publika, me audiencat, që shithojnë në Gjermani. Kemi me marrë publik në emision tonë, të robi plakët kur do më vetë. Shumë shpejt informatat keni me marrë ku mu interesu, ku me... që shtojnë bradhin kështu me... www.robi... Po, në garant për mes Robi Plokët ku do në vetë në Facebook edhe në Instagram. E kuptani ma shumë detaje. Konfirmimi juaj se numri është i li... Limituar. Jo mëri i liro, këtaj bes agencionit. I limituar, po. Sonte i kena do mësafir një djallë e një qik pej Gjermonis. A për më lemë që thomir më rama dhe? Kujna? Kamerëza? A, kështë të po, hajtë. Kamermanave dhe bendit. Po, presë... Fërë, të arjo, së përdu. Fërë, të sa të pinë në dojë. Mirë brama, shikuës të ndëruar. Faleminderit që po qëndroni edhe sot me neve. Qka? Spa të shopi që saj lompë, sa s'ti mua, s'pë dëtë. Pej, ditës të parë, zotit Gjak më ka po këtë lompë. Veç përsanit këqia ka shërby. A me lesë shubljaka, a me manë zonë, mos mi pas, mos Sitë e nëzë, qërë ma si tashtë solo, si nga ka pru lampën e bukër për masit që për nga bëndrit, këto lëshkë, pesonë të të kime pasë qështu. Ma mirë. A o ma mirë, edhe për mësafirë dhe për këtë? A e dini që javën e kalume, leqë u konë Halloween, për dhe u konë një vjetori i Robi Plakët këtë në vetë, sa shpejt që këtë gjemë, që shorit babuka, e. Që u konë? Pashkaj në lëqene. Po me zollë të lëqinit. Kushe ka ditë që na kemi me mëri dhe në këtë ditë? Edhe shumë ditë kanë për në presin edhe kena me mëri shumë anallë. Ma të mira edhe më të sukses shme në shpresojmë. E, sa e di une, do floka pisho që atje, po getë që na kanë bu një qupriz. Wow! O, i shola! Po, po, i shola! Për pështyre! Urime, urime, urime! Ku jenë këtu, dikat! Ej, unë e të mëzit me vritë të pështy! Ue! Ma apre se dojshim me hunger, me band, ma... Për me hunger! Orten! Ua, lohim veç të hangsh! Qëtë një vjetërin që të që pëshkrumë! Ej! Apo mëni me ma kopë pak kamera? Urime edhe ekipit matë mirit kamermanve që nga gjirojnë gjdo javë që nga dërujnë edhe regjina tje edhe producentën Aden Shoqën Tem edhe qëtë ndërtimtorin e tërtës kushë nga e ka pru këtë den nga Gjilani jën
të familjes Frosinës, Frosina Muje, cila këndon me neve këtu çdo javë, pjesë e Robi Blokit këndon vetë. Robert, pse diçka veç Gjiloni ti të mbrun njerëz çashtu se s'kikni na vend? Fal. Pse veç Gjiloni ti kanë bën njerëz? Kimi. Kjo është ambëltore që më përshin coffee and spasha. Duna me bu një termen, si më të po posh, në unë apelizën qëta. Coffee. Vishbak. Kimi Coffee and Kate coffee House. Coffee and Kate House, premium Kimi. Quality. Premium quality në Gjilan. Edhe s'di so pika i kishin këta. Ishin bërë si avicena, po që ishin pika. E pasta fasta. E pasta fasta e tënat me rovë. Falim derit shumë. Tash, pres, ku për e ronë të koka, po kje për një memër, koka turte? Jo, po ti po qoj shëronë. Edhe po më shkon me setër që kjo. A dhe qysh, a bërë me lonën e tash me këthy ati, e? Se, që që të përmi piano? Pa bukur, që farë përpozime. Kja që ka lonë? Qëre, se s'kemi ku... Se i na hinë dy vjetorë, tash. Qëre, falim deri pra dhe njëherë për tortën, shumë e bukur edhe bashkë ditë lindjen me 28 janarë kërë e kom, keni më bu një tortër të mija. Unë e kom para te e. Me du një tortër të shka... Robert, edhe dy ova... Ka dalë se me muskë me nua, jo me... Dhe një ova dy e kom ditë lindjen. Po është zotin o bënë një vjetë pi... Ditë lindjen së kohë. Këtë ditë s'ka lu me poat, këtojtë shumë ke knu. Në muj me n edhe ndonë, sëmë të këtëfësha. Arsi, kolla, la. Shia Amerikone prej vitit 1905. Por na moho me Amerikim, me Amerikim. Me Amerik moho me na. Me Kin moho me vishë kur të marrë vaksina. Se i kanë matë buta pak. Na moho me Amerik, edhe normal që pimë senet Amerikës. Do më thonë Arsi Kolla prej Amerikës në kërë njëve kërë? Since 1905. 1905, USA, Kolla, më zdi shka përshkë. Mas 7 vjetë, flamurin vlora. E nese, Arsi Kolla. Avicena përvesh testeve për COVID dhe qëfar do analize tjetër në laboratorin Avicena, mundi me shku edhe për ju rekomandojnë me bo testin allergjis në Avicena. Kur se din qka e në allergjik edhe o shumë... O qka pas në nevoj. Apo? E qka e din qa heki me sy para emisionit. One du me bo një test me këshyra e më allergjik në bendin se me sy së njëm të mujtë i po. Jo, që pje një gotë... Se po afronat i po kruna dhe qka. Pje një gotë arsikollu së redrejnë, se i hargju pak fryma, edhe... Te e ka këshin shti, te e ka të fitnesit këshin shti torte. Ko gja do shtrimi i bo një dhe atja. Ka njerë nuk e dim në qka jemi allergjik, prandaj është mirë me bo këtë test. Avicena. Pasta fasta, o skove pasta fasta. Prishtin shkup Tirana ma shpecë me tren, jo për Prishtin, Mitrovic, Ferizaj, Prizren, thire pasta fasta nëse të shpija ta bjen. Wow. Ta thunë, një reper që s'pë këtu mja për me në emni se thëtë, me njera jem si kresha, po full për mu. Po, Prishtin, Shkup, Tiron, ma shpetë se me tren jo, po Prishtin, Mitrovic, Ferizaj, Prizren, thire pas ta fasën se të shpia ta bjen. Shumë mirë. Uni Cosmetics? O, ta unë kësha zemë, o, s'kom qare pa nëzitë të dyjat. Ngomne, vishë t'ju kalëzë këtë shka. Ngom. Falë. Se bashkë, për du me ja o demonstru, këtë kutin e vitaminave, që muni me po edhe sa shumë vitamina kanë betë në tërë, A e din? Qekma. Kërejt, qka janë, kështu se në Amerikë mas pari, në Athenantën, kërë jem shku, 12-at Kosovës refëgjat, së më shime qelë. Kërë dalë. Orbi plok. Tak, në Walgreens, atë ku shiten vitaminat e këto, push! Po nejse dhe... Apo këpëtën, me shtyp edhe me silë, se kjo nëse qire qashlet, ma një dhe thmija i hojnë. Po shiet edhe kualiteti i kësa i kutije. Që e babuka që o bëtë hongër. Thmi u orë. Ama të vazhdoj që ka këtë mund. Kjo, do me thunë, kutiju hargju krejt komplet, edhe mundim i pa dhe rezultatet, që një ti dhe nga fakën për maj për vete. Mësë pa qëllën e sen tjetër, se dhe e që si në gjyre e ko. Nuk pëdu me dit, definitivisht. Faleminderit shumë Uni Cosmetics edhe për këto vitamina kaq të mira që na jep pru edhe na ndihmon për flokë edhe për etj. Sa ke të thonë? Sollosi.
Rock Your Space. Jo, son të e këra ndryshe. Rock Your Space, e ko? Supreme Quality Furniture. Ndash për zyre, ndash për shpe, ndresh në ambientin me produktet matë mira nga brendet matë njoftura në Solos. E pëse më lehë, pëse më lehë më kuë. I'm a Rock Your Space, nuk bëm pa e për menë. Ca keni më reze? Kështë? Helfer, Orat Bukra, Jean-Claude Van Domin, që e pa të rejmë veri drize e pa të sësë, pësë ja kanë qitë që atë skenë se i ka ordi në te, një të kohën e që të e në kohën. Dhe atë që kohën të fap të krytë. Këtë të thunë që i ka bu marketing, Jean-Claude Van Domin. Po, Jean-Claude Van Domin, të kohë, të të kohë, të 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 këshinë bu marketing këtina. Marketing që a kipë sënë. Po të që është aja forja Jean-Claude Van Damme, po është drepë në të të kotës në të qinu, po. E, po, e kanë ftyrë të... Helfer. Po, dhe Helfer Underline Lifestyle. Ju që i kini renet me bu dhurota si vjetë, po ako ma mirë se me ble orë, dikujt mi ble. Se në shumë kvalitetë e në shumë të bukra. Edhe nuk ju vlera akor. Si ju vlera, edhe kanë qëta shdo fjetat mira për fund vetë. E, mësë në lipitime, auto ka që ndulli. Shqiptorë Atin? Mercedes. Shka, do përnajor, që kjo e të verja, Mercedes. E, kështu që, shkonit e auto ka që ndodhin e se dëni me po modelet matreja top. A... Me po, po, po kësh mi ble. Po, a, ka da ka dole, me kredit me senen, po. Shëret i keret për veti, jo, po për juve që një të interesu me ble. Në shëret, ka shëret. Jo shërët e Beliulli, po kështu ko shërët kër shkën të shërët. Po, kere lej lej marke. E, me sponsora o kry, falim njerës për juve, që jeni me neve, se nas kishe mujtë ndryshe me egzistu. E tash është koha e Barcoletave. Falim njerës që po mi dërgoni. Amerikani, Gjermani, Shqiptari, po shtyhen kër shiko grotë ma trasha, që për shka shtyhen bre. Për shekë ju të atrosh, e me ma atrosh. A lidhën? Se pa, lidhën, po. Edhe Amerikoni pëtët. O, grunë temë se në zënë dera qash e trosh është. Gjermoni, po, pra të pua. O, grunë temë se në zënë dera kjerit du me shti për gepeki du na me shti. Shqiptori. O, gruja e më kur pe lonë brekt, po menojnë këshia që përde të të ilo. Unë edhe najdet. Edhe najdet, jë të shumë mirë për duke shumë. Edhe ty të rinë mirë pak mu plëtsu. Kilat. Kilat se je e madhe je, e gjotë. Që ta shë një. U konë shqiptori Gjermoni edhe Amerikoni edhe i kanë qume një kampu shtarak, ja u kanë kalzu ka një sekret, me këqyrë cili pe monë sekretin ma shumë edhe e kanë shti Gjermonin nën orë. Ka kalzu se s'ka mujtë mo se e kanë tërturu shumë. Amerikoni, dëmëtor, s'ka mujtë mu dëru ma shumë edhe të regon sekretin, thët, askës për bejka, shqiptorin, një dit, dë dit, një javë, një mujtë dit, ketja kanë thy, me dur, me kom, me bri, sa ka të kanë lona në këni, edhe peshtin me një dhëmë edhe me një kamer, me këqyrë që ka për bëmë, se s'po kanë zënë kë. Edha i veç vetë me një dhëmë, ata të e këshyrë me kamera për gjoma, kështë të qështë shtin FBI, CIA, edhe në polisit. Edha i të i qinë onën me kryzidit. Gup, gup, gup. Orë është dhe kujto se dojnë me ta qinë onën me kryzidit. Rushda, djali miru konë që atë e patë në vromani. Gjena, mos ju kujtu. Tash më s'qëllaj kjo asë që s'qa dela, po nejse. Kishku një bunë shpe dhe gruja e vetë për pjabën, ku kebre buri jam, dhe valla kesh me një kofet fshotit, edhe në të e kofja katunit, se e s'gjedhëm kryetorin e katunit. A një kënë s'gjedhët, a për e matën cili e ko matë madhë, edhe cili e patë matë modhin, e s'gjedhëm kryetor. E kënë s'gjedhët dhe, gruja të e pitë burin, që që shivjen në oqe. U i senim, bre. Që, që, që? A s'ke hajdori atë, ja? O, zët, Robert. E, më i gru. Mesajji romantik. Buri. Mas martesës bëri një otim të shkurtër. Po, e pas ka bo buri mas martesës një otim të shkurtër dhe gruja me njerë ja nisi një mesaj romantik.
me mungesën tënde, as parfumi nuk po mban më erë, as kafja nuk ka shije, as ngrëtësia nuk po ndjehet. Gruja burit, buri i përgjigjet. Pasha Allah, nuk të kthena, deri sa të shnushës, ketë që të e në shajat koronës. Gjëna. E di që më të ka morë molli për mu, po në type nuk të eva. Mirë që më kalzove. Pici, basërit e fundit, një buri martu mi thotë grusë në shpep, po ike për Gjermanie, kom rezervu biletën në orën 8 sa bojtë në të tëj. Buhet gati për flutërim, në orën 8, pap, 8:15, në lojme, aeroplani diçka defekt, ka ro aeroplani. Asë një lëto s'ka me të gjallë. Buri të e bosh valjerkës. Kur në një qisha që e thëmë grusë. Që këtë nësë ja rrë këtë ashtë. Se ka një mirë, edhe s'jën koncentru. E forë këve. Kur të këqyrin emisionin, ka me kesh. Edhe mu zakonisht. Shkojna me temat, ha? Ma shumë, kur ishën televizion, thëmë kushtë po të pas të kesh. A përshë që i rena i ko kom të shkurta dhe herë do kur do, nëzinësh në ren. Gru po hypi në aeroplan për Stuttgart. Në tete kam, ajo, ani, vepur, jem rruga marë. Po edhe këj shkriti s'ka mujna i ranë ma të letë. Po që e pëdollë, që ka marë menë? Tete 15, qaj fluturim, po bjen, po desin krejtë. E këtu e pon lojme me grune vetë, në najmë tëllë. Me shvalirë. Qaj thëmër e grusë? Me shvalirë. Shkojna me temat. Qera kja, qëfar thonë një e mirë? 1 metrë dru, 60 euro. 2 metra burë, 2 euro në gjepë. O, zahatë. Po, po. A shkoj me pim kaj kofë, veç 2 euro i kam. A, 2 metra i li. Nese. A, që kem ka pëllqy shumë. Tabela e kjerit. Para mdo, jem ropa që ti kjerit të të pritë në semafor, edhe ja lezën registrimi këtina, mës, që? Ta më mpun aty, mës me të pëllqy që kem. Edhe ish, shkën të shpia, i thua, lojnë e poshë një tabelë, që shtë, sonë të përpëshojna. Shkojmë. I bojmë pak reklamë që se qikolotës, po atë këmë bë në ty, atë i mu. Ata nga bo benona me herë që se. Se atë i të i bërtit, ka njerë habitësh i bërtet prindve. Edhe të këthejen, atë këmë bë në ty, atë i mu. Ama që që shpëshkën, me bu me prej qikolotën në dy pjesë. Shkojna me tjetërën, edhe pas pak, po. Pirja e duhonit shkurtën cigarën. Pak reklamë për bujna dhe këtëme që shesin cigare. Edhe e fundit për mdo këta që kjo. Qere këj migja me plis, janë kësha zemrën, i qëhët, erat e i fët grus. Plok, apo mi qëtë një dy vënë, si, ajo vëtë në si. Rap! Ajo marë literale. Qëtë në ke orë, si 60 jetë martes. A ke mu? Kuha për ndryshime. Tash, po i ftojmë mësafirt, një nga një, që më zdë bomë kalabalak, se edhe ashtu përna thëjnë me distonca, me ajo, ki ka u që i sëllosit këtu, dejnë 16 vetë atë në zënë, edhe asë njënë i si për virusi. Se, jenë vakcionum. E ftojmë pra në skenë Leonardo Gashin! Qa e të bo, Farok? Leo, mirë se irë dhe zemra, më cak edhe një qështu që? Pandere, shumë. Pak smak shtu, alles okej? Alles gut, guda. Gjermanisht është? A, drasë s'kikesh, të më zditë në zanë. Gjermanisht. Gjermanisht, pej 96-tës në Gjermani, për herë të parë këmë shku, në koncerte, këtu në Heromashin koncertet ka 3 mujë, para luftës. Shumë këmë rejtë, po kur qysh s'këm mujtë me mësu, aty këtu një 3-4 fjallë. Yes, me skeq. Êshtë e fështirë, tojnë që përngjohë me anglisht, po është e fështirë. Gramatika. A ke linda tje? Unë nuk om linda tje, valla. Ama Samir e fori dhe Shqipën. Pa më dhejë shumë. Po shë zotën, atë tojnë që do kërse Leonardo DiCaprio, jo puna emnet. Për që si? Kanë e arë më tojnë, valla. Në me? Po kur ti shtu në Instagram, kanë e arë ti shumë mesajat, ma bojnë kështu edit, fatën, mojtas Leonardo DiCaprio, djotas Leonardo Gashin, atë më qesin mu.
Parfumi muaj. Po ndoshta shkaku i flagëve, kështu që mi moj se liber e çaj. Emri më njëherë ku aty Leo, Leo më njëherë shkon me ne atë aj, po edhe flokët, no, edhe edhe jesh me kerr. Sa vjet i pa atë vetë Leo? 23, 23. Martume. Sa dreci. Po ne kemi rasa se është martume edhe koshu që të ketë treja. I drejnë kërë ma mirë se krejtë, valoj. Po, dhe sa një e kjo tjetra, që që pa të emri më vedeti. Farë shumë që kjo. 20? 23. 23? 23. 20 vjetë. E dhe kërë e kam të gjindjen? Me? Me 7 më shkurt. 7 më shkurt, po ju e kërë këti. Kosovës. Edhe ti e Aquarius. Po varësia Kosovës. Po varësia, po s'dijet, po ko ka Aquarius si une. A e ki na i shenë Shqiponjës, na i konsistë, si do mos ju t'jo është dhe t'jeni shumë patriot. Jo, ne në kofër. Jo, s'dit lindjen. Ja, se ish patriot. Ja, se ish patriot. Jo, pa, jo, jo, patriot. Dikash, dhe t'ispiro. Mo, mo. Vë e gori, jo, pa. Gjëve ka të zëjmë të mori. Se prita na i zingjirë me Shqiponjën. Zakonisht t'jo është, këta jënë, kështu jo jashtë, jashtë klonik, po kështu jashtë në Evropë, në Përgjermënia, në diasporë. Janë ma patriota, ma të flakt për Kosovën, se që me mundës me shenë. Ata ja din lirën, ma shumë. Qa ashtëm? O, se. Leo, co po të sukses ka nga kuku? Voloj, vla, që shumë ka po sukses, a më për të kalëzaj një arë qysh ka orë që a i suksesi, se para se me publiku kongën, onë e kom po një video, të shkurt, që me një kongë, Love Mbatiti quet aja kongë. Okej. Është shumë njofshë edhe është qëtash të të botërore, qaja, bashaja, bashaja. Qajnë franqishtë të të kjo. Edhe ku postu një video, veç kur përsha 1 milion, 2 milion, po jip 20 milion. 20 milion? Para klikime, vëllo. Ja, klikime, vëllo, se për pare. Pare. Në batu e në pare, Ani, bravo. Ja, tani i bani 20 milion. E ku ashtu në TikTok, a qka? Jo, në Instagram. Në Instagram direkt. Po edhe në TikTok ku postu, edhe tani morët tash, vishë shumë followers, sa qdo dhëtë kneja ne. Edhe që atërë kështë të prodhu kongën, edhe qita kongën, jo, vishë shqiptarë që më kanë supportu, po internacional, do më thonë ka jetë konga shumë. Sa mirë, bravo. Shumë internacional, edhe në komentarë është ashtë me lidzu për shumë në kongë, ka shumë, shumë të li farveni. Shumë mirë që kanë fillu me në ndëgju edhe me në përcjellë, me në njekë. Edhe në përgjësi muzika është gjuhe për bashkët, që do më thonë... E ke posti një bashkëpunim me një turk Gjermanisë? Po, me Omo Timurin. Bravo. Edhe, po du me të pitë pak për qëtë kongën, kuku, a e është teksti, kush e ka shkruj tekstin? Tekstin e kom shkru ona me një producent bashkë. A ko të bëj me kuku, kështu atin që kukosin? Kuku, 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 kuku sa e mirë je, kur të shef pëmë në nëzë lezet. E gjerotat e vjetra ta bëjnë, mësë kukat, dreqit tonë pëthim, mashallah. Mësë kukat, kështë sështë fjallë e mirë, po na gjithmonë e këna përdo kuku që farë femënë. O dhe, ashtë të, më mecë shtrej. Po, jo për që a ki me bomëre, jo për pëte, e ki po shqiptonë, jo për pëte. O dhe, po. Leo, cëllën kongë nga këshë kënu me bendë? Kokon, kokon e kështë. Qëto me kërë, ajde. Kokon, qëto të fundë. Qëtë bom temë, qëtë pullin me saksofona, kë është besimtar, se ka kërgjo këtë besimin, lonë arsimit, gjilonit, po është besimtar edhe kë, ka qef, mashallah, po t'ik në e që është të qyshë. Shkojmë pro Leo me kongën, kuku, me bendin, robi plakët kur dënë vetë. Thank you.
ty, ku ku do më mluti ty, ose më për që jetë pizë, të për ty ta në tila. Me vëtë u vëzke në vëpunë, shka të vëzë së të vëtë, me da aftë shma të të ditarë të, kësë shtë shërë ish mira zë, minore ish, minore ish, mama ti, ka je, për ty jam këte, mama ti, ka je, për ty jam këte, kështi në fëmë ka ve, me të fëjë s'ki këko, kështi zonë afke, pa dhe në shërë pronto, do, do, këko, këko, se mje një këko, Bravo Leo, bravo Leo, kuku kuku. Kuku kuku, çfarë kongë? Kuku kuku kuku, bravo. Bravo, shumë e bukur. Me band live, çashtu dhe so ma shumë rinia, se veç në studio, të nxjerr konga në klim, bani po harani, kështu që so ma shumë e band. Ku të shë band në Gjermani, dikon vitë që, kënë, me ta. Ata të të thonë jo të ty, po t'ja që ino, ku më rëshë. Edhe. Po, shumë e mirë konga. Bash, edhe mu më bëllqaj shumë. Panderi, shumë, panderi. Lea, apo të njofen ma shumë në këto, apo në diaspora, apo në Kosovë? Kur po bëhëm tash vera, kur po vinë tash këtë jashtë të diasporës, ku do që janë, edhe unë vjena erë me dalë, ma shumë më folin, du me thonë këta diasporës, edhe kanë qëve më bëna e fatë të se të Kosovës, a lasë më njojnë qatë shumë, pa atë janë diasporë ma shumë. Se unë e akum njësë karierës, du me thonë, gjermanisht shqip mi bëkongë, pak shqip me shti, ma shumë gjermanisht, e ta shëtë utje për mënona mi bëkongë ma shumë shqip. Përveqë edhe ti merësh me muzikë edhe je nga Gjermania. Dortmund, apo? Ofër Dortmundit. Kemi vendosë me ta bashkan gjitë edhe një artiste tjetër, bashkë me ty, cëllën e prezentojnë Roberte. Një artiste shumë e mirë, shumë e bukër, shumë e talentume, e ajo, kome në zbëkuru këtu skenën. Please welcome Ari Blue! Oh, Pink Panther kanë shti. Në atrullove, pak. Param, param, po në atrullove, pak edhe si pa. Po, me pinjarë, dyshka të. O, te sënë të bëshka dush dhe që të parë lakalli kaj. Ti një arsikola të Amerika. E Leo, s'kishe energji duhet, a? Me më vynda energji, vëlla. Po, a? Më standin se kështë në dalë. A po të vynë për show, a po të vynë që ta shqerë lari? Ari? Sa bukur për do kësh? Fajmë deri qëmë, gjithashtu. E kush je ly? Unë jam ly të Sara Obertica. Nese qërë ty të kisha ly do nese, ti je bukur. Fajmë deri qëmë. Ty të kisha ly do nese, bravo Sarës, edhe buzë me qëka i ke ly? Se kom një karmen që të, a e për në cigonën të. U më rëshkrijev, s'ko ka më reket drejtë që jam. Ty kush ka ly? Unë ka ly të Uta Bajgora dhe Nita. Nice, edhe ti e bukur, kërë më së lini mo. Ndire. Bravo Sarës, bravo të utës, a juve, me bo, mi po. Si, mi mërë, e për mirë. Mi mërame edhe pe i mesis, di amërame të thonë. Shumë, shumë, shumë për dukë është bukur, edhe mosu që ditë në nëse më shenë në arkit vesh njaj, që shtu që. Të një taj ap, të të thonë. Ej, të dy tini për Gjermanisë nuk i një poshtë, tira poshtë që përshinë, ja? Me vërtit. Samir, me njëftu dhe njështri në emisionin të. Afër Dortmundit, e ti? Unë jam Baden-Baden. Baden-Baden, ja. Shami kërë nga Bademat. Jo, Badem. A di, e një, e një, me Baden. Afër Stuttgartit. Afër Stuttgartit. Stuttgart këmë qenë mas pari 96, në 3 mujë këmë këna jetë banu që atës se koncertet i këna posën këtë Gjermanin, kështu që Gjermanin e një këgja mirë. E hajtë për shemëll, që ta shfën një diqka gjermanisht, shtu që... Qa, po do në përshamu. Po dhe ju dytë, me thonë adin... Migit. Migit, zë gutë, tje.
Me sa në agatë. O dhe pëjë së këmë po kërë, anë i këne po? Maskirë. Nix për e dje? Vilojfë muzikë? Alës këmë tja. Ja? Kom vetë në projekt, ora? Jetë kom të kanë sfilnoj e së tojke. Vesh, ati? Po, fojtish. Gjëtë bre kom bashkë. Ma se spasirem bre, kështë që atë ndërë këtë. Gjëtë kom bashkë me mësu Gjermani. Ali dhe më ka do të moti që tash është shumë in, edhe me kongë, edhe me muzikë, edhe po getë që kena shumë atje në Gjermani, edhe kur vinë verës, dhe qysh, ma seksi më do kënë femna, është kur folin gjermanisht. Êshtë ma, jënë ma atraktiv. Vesh me thonë ajnë cvaj drajone. Për toke. Nese, derin zibën e shtyje, po. Ari, këngën e fundit që e ki publiku, ka qenë para 2 viteve nëse nuk ga bëj, mos gjeloza, po? Po, pra, fërse është 2 vjetë i ka. Pse ki bo pauzë? Unë e s'ku bo pauzë kur, unë e gjithmoni më kanë të punu. Se nuk ke lansu këngë të reja? Të punu në projekte, që mi pas krejt gati, mus me bu prap njëti në sen, që me qit një a dhe tjetra mus me kanë mas. Po, që mi pas një, po, që është të përdu të mi apo që ta shkone e fundit. Gati. Jo, për ashtu që të përmë të anë? Po, nështëta. Lanët e tuaj në këtua? Mos më thuaj. Së përdu me thanë kërë gjukë shto. Jo, e kuptu. Po, jo është mirë me tregu që dhe me dit njës dhe me co projekte i kitë kështu të... 5 projekte i kam të kryme, videoklipët janë vështë 3 që janë të kryme, edhe 2 tjera du të më bo, që janë të përfundu gati. Nice, me koni të përnu? Më falë, veç edhe që ta me koni të përnu kështu për në cilin producent në Kosovë, Gjermani, Shqipni? Gjithë kam e kalëzë drejtë, nuk kam kështu specifik dikon që jam të përnu dhe kështu. Për që një demo shkon përnon me ta? Po, dhe kem studion të shpia, na që 4-5 vjetë, 5 vjetë gati i ka bo, po. Bravo. Kena ndërtu në shpe, në Gjermani, edhe... Studio? Po, bëj muzikë të shpia, që ato, edhe... E ki dyqysh... Shprehesh ma letë, kur je... Në shpe tone, në studion tone, po, se e merë projektin, e lëshon aty e knane, u shtrane në kënej, po. Leo, përveç këngës që e ki kuku, a ki projekte tjera të lansume, apo ki veç demë që në pa përfundu ma, Leo? Shto po, po menan... Qa kom qi dhe qtash? Sa projekte ki dhe qtash? 6 në shtikë? 6 projekte i kam të lancume, 6 projekte. E kuku ka qenë që ka dhejz ma shumë? Po, ka dhejz shumë kuku. Kuku po shumë kishë dhejz? Internacional ka dhejz. Internacional. A këto tjerat kanë dhejz shumë. Konga e parë, se do mësë kërë e kom qitë kongën e parë, se kom besu, po të ka dhejz drejtë se kom besu, se onë e ma shumë vishë në Instagram, shtë për qef, ju më kanë, tani ju më patën thirë në qaj producenti ju më të mërë, hajde ti du të me knu, këne, a ne, janë nësë me i në studio, e që të më kongën dhezi. Bollë mirë. E me rap, ata dënë? Po. Po, a? Onë normal i këbaj kongët ma shumë rap. Dhe që ka kuku kongë që ta është pak ma afro, qëllë. Mirë është me ditë edhe rap, edhe mirë është edhe me ditë me knu. Dhe në kur dinë me knu, ma një të dyjat i përzinë, si ta shketë reperat, po kanë vija melodikene për projektet e të dhe. E ti ari, a dënë me rap? Unë dhjetë me rap, po unë kam qef ma shumë me knu. A po? A një që ta shëshojmë, që ta shëshojmë, një kime naknu, di qka shqip kime naknu. A po ki qef shqip gjithë qysha? Unë e ti të umni të knu edhe di që ki qef anglisht e sene, po që tu me... A një për një strof, një refren, pëse jo, qa këshë mujt me knu për shama? Po di, në e... Tona, di qka? Ha? Elita 5, që a din të Elitës 5? Hajde në një? A din e një? Po, në shpa. Okej, hajde për pojmë, pa provë, pa kur gjohë bashkë, këshën pas dhe shimë pas. Shiu, shiu. Shiu, a ka kongë shiu Elita 5? Shumë shpejt këna mi pas edhe Elitën 5 këtu. Wow. Se jo, unë në emision. Jo, e kom fejesën që të e bëja, ata kanë me knu. Para se me dollë Ari në skenë, u thënë shpesh. Po. Të kom edhe shoqe edhe në Instagram, të kom edhe, po, kusht kalon për shtypje mas shumë, cili shtetë, cili qytetë, cili hotel, cili lokal. Cili lokal. Shre, u të taj shpesh, se dhe mos tash kjo koha pandemis dhe qysh. Po. Na kanë ndru edhe kam qef ma shumë tash me shpenzu që ato pare që i fitaj me shku me më shetit dikon me shpenzu qdo moment. Të mund shumë me familjen e me... Ti e Gjermani zemër ty, e ke po ke Gjermanin edhe ti se ki probleme edhe me viza, zviza me shku, po Dubai, Turqi, qëto venet, zetat mira, po. Dubai më kanë herën e fundet, jë më kanë për një projekt, në fakt,
Okay. Kom nis me bo me një shok tamen që është reper në Gjermani. Nice. Ato e kënoj, do më thonë, refrenin në atë kongën e tina që... Okay. Nuk e di sa i një fërni ata jashtë... Se s'pëdhi ta shkëmë. Erjona mundet me njoftë, unë e më pak gjerot pak ma e vjetër, edhe të hujtë fort nuk i përcjeli shumë, adin se... Qaj o kanë arsyja për çka unë e jem kanë në Dubaj, se njerës edhe po keq kuptojnë shumë. A, jo, jo. Kjo, Dubajnë e kanë keq kuptu. Bobre s'po guzon njerë, s'po guzon njerë me shku në Dubaj, se me njerë për të nxjesin që e konë për diçka. A ish njerë... Po, të me thonë sa mesajët... E di, pas ke shku e pas ke gjithë dikron, pas ke shku, bode, më sumerni me ato, shkoni në Dubaj, shkoni ku t'ju të shuhët. Që shku e mëne Po, është i ri, po e ka managementin shumë të fort. Okej, na i label të interesant të diçka të njofë shumë edhe të e kënojë refrenin. Unë e kënojë refrenin asaj kongës që del, klipën ja kemë mbaru që atëherë kur kesh në Dubaj, edhe ta shpresojnë ma shpejt me qita ta. Lansojnë njësa ma shpejt edhe kur t'i ki kushtet, kur t'e merë rrugën, jë në Dubaj po shko ku dushë e më së mërzit, shka shku një Instagram. Jo, asë një Që t'goja, ka të shkone mërë me vetja? Shumitën e rasër, po. Jo, ta unë shenë, ma, sa të këtë mirë ki, po që kënona di shka me këtë farë goje. Me, bendin, robin, plogët, pëse po konë. Po, balë që një orim të unë me më shemë që po më lëtën zyne. Unë e qësë të natë. Po shkojmë me një kongë edhe këthejmë prapë me intervist me Leon edhe Arin, të dytë nga Gjermania, dëbukur të dytë, Ama më s'ka përmë më angu sa përnin. Jo e vlonë temë që atës, këtë këtë këna. Shkoj pra, Ari dhe Bendi Rubi Plakët këtë dënë vetë. Bravo, Ari, bravo, Leo, bravo, Bendi, bravo, Erjon, bravo, Robert. Lidhje s'poki, e urej shiuna, kur bije, po dhe? Se di, edhe shiu, shio bereqet, bre, pasha zotin, po, ata e kanë menu në konga, kur tanë kur bjen shi edhe të mërziten, edhe i ndompi, femnës, qia bilbilnonën. Shumë, performonë se bukur, edhe na, i promovojmë edhe i supportojmë artistat e ri, këta sënë të ri, me plët projekte, edhe po vinë me plët projekte, po jënë që kanë jetu në Gjermani dhe tash dojnë me orë edhe këtu me u promovu edhe me provu me Kong Shqip e Gjermanesht e tër le falë gjuhë. Dhe kanë supportin tonë të plët? Ti më së tëtë për sy, që po të letojnë se ti ki sy të bukur, babësh. E ndirët babësh. Sa kënja?
Faleminderit shumë, Ari, ke një performancë shumë e bukur, edhe pse nuk e provu ma herët. Po, faleminderit për teje, edhe Leo. Alo. Kur din me knu. Alo. Halo, kështë Leo, fëtë ishë. Se parë, që s'ke knu. Leo e pat ma letë, se e pat kongën e vetë, po edhe për bendin ke për herët parë, se na nuk kemi mundësi me po këtu prova. Se puna pandemi, se sene, shumë sene nuk kam shtjelë, kështu që te për mirë dulë, një strofë, një refren, nuk është kongë letë më knu heqë. Bravo, bendi. Edhe me projekte treja, për vitin e ri, a kene bo në i plan ku kene me shku? Jo, ju dhëtë bashkë. Në shkeshaj. Që qire këna morë që të farë divoni, që të farë sofa të modhe, se të shkonë me i vogërë, së kësha në në mullë që të ofëroni. Së po komentoj sa. Vesh, ma mirë e ki mësë me folë. Po, Leo, për fund vit, Christmas, New Year, a ki plane? Po, të kalëzë me familje. Masë mirë. Masë mirë të me familje, shpe. Qatë, me bërë. Edhe në orë i valojnë për vitri, kur kënë shkujnë arë qatë me familje. Oh my God, lirat. E ngusë që kam. Po, Ari, a dërë me shku në Gjermani, ki ketë familje në atje? Po, tash për momentin, po ata udhëtojnë edhe ata. Hej, bre, pytjen ma kryesore, që së pas karon me në mja u bua, a keni brase që ju thujnë a mi bën letrat? A keni ju fejt atë më dhoja për mi bën letrat? Shumë pytje e mirë dhe... Dhe mu më thujnë shumë, bëlla. Kanë nevoj për letra se Kosova të kesh me hi? Më bëhe. Më bëhe, jo më bëhe me hi kur qysh? Kosova veç me hi në rikvertë. Ska me tjetër, për borat kur qysh me shku. Liberalizimi i vizave nëse në buhet. Jep një zërë, sa përshet që për vjen puna, mi thonë dikujna, mi bën letrat. Para me ndohë. Qlash? Ti? Unë e i kom letrat. Pashve që t'kallëzaj, kështu si e më fabit. Shkak minutajës, ishte knatësim ju pos juve në emision Robi Plokët kërdo vetë, na ju dëshërujmë suksese. Amë dhe shumë. Edhe shifëm i prapë. Ju mirë presi me projekte treja. Ju mirë presi me projekte treja. E na e përmbyllim me një kongë. Une edhe Frosina Mui me një balad Sinan Vasaliut edhe Gili Shtrase, jo po Gili. Faleminderit shumë. Faleminderit ju, faleminderit shumë. Kam qenë i shtrirë, nuk këm tjesha mirë, zemra ishte ngriti ishe, lartë prej meje. Ma nuk kam të shirë, për ty të dëgjaj mirë, dhe të jetë shtirë ti ishe, lartë prej meje. Do fjall në këllat më për të vuaj Dal, as një fjall ti mos e vuaj Me dit kam qenë e shtri, nuk ndjesha mirë Zemra ishte ngritë, ti ishe lapi meje Më nuk kam dëshirë, për ty të dëgjoj mirë Të jetë vështirë ta shunë jam Lapri teje Dalë se qdo fjallë Në këtatë më bënd të vuaj Dalë as një fjallë Ti mos i zduaj Prapë se prapë Ne u takuam E nuk nga vedë As për për shëndet Në këtë natë
që thua Prap se prap Ne u takuam E në klam ben As për të shëndetje Prap se prap Ne bashtuam Si du të huaj Si në përnkekje Prap se prap Ne bjede njem Zemna ti thejm O po pa tjetër Prap se prap Ne do të gënjem Tashin Agon